Tre punëtorë të një firme që merret me ndërtimin e rrugës Gramsh Moglic kanë humbur jetën duke punuar si pasojë shëmbjes së një masivi shkëmbor. Ngjarja ka ndodhur në aksin Gramsh Moglic në vendin e quajtur Molla e Grabovës, kur tre punonjësit po punonin për ndërtimin e rrugës Gramsh Kodovjat Moglic. Dy nga viktimat janë Sokolen Mazi 33 vjeç dhe Olton Kola 21 vjeç nga Kavaja, ndërsa i treti është inxhinieri i firmës shtetasi italian Giovanni Piana. Të tre punëtorët ishin të specializuar për ndërhyrjet në masivet shkëmbore dhe ishin pjesë e një grupi që merret me pastrimin e shpateve të maleve nga gurët lëvizës dhe vendosjen e rrjetave mbrojtëse. Policia Asakajsh ka nisur hetimet për ngjarjen e rëndë, ndërsa ka marrë në pyetje përfaqësues të firmës italiane, e cila ishte kontraktuar për ndërtimin e rrugës, si dhe ka pyetur dëshmitar okular. Trupat e pajet të dy të rinjve, Sokol Elmazi dhe Olton Kola, u transportuan në spitalin e Gramshit, ndërsa shtetasi italian në morgun e Korçës dhe mandej në orët e para të mëngjesit në Tiranë, ku do të kryhet dhe ekspertiza mjeko-ligjore. Rruga Gramsh-Moglic, pjesë e aksit nacional, është një ndër rrugët më problematike në vend, ku shpesh ndodhin bllokime dhe aksidente si pasojë rrëshqitjes së derave apo masiveve shkëmbor nga shpatet e maleve.